kam diçka akoma edhe më magjike për të të treguar. Është një burr që është i martuar. Me çfarë është martuar? Po tani më vjen keq, të lutem shumë, është i martuar me një grua. Me një grua? Po. Si me gruën e vetme? Po tani një sekond, një sekond. Jo, jo, nuk e di ku pas kemi arritur. Domethënë do marrim kohë televizive për një burr që është martuar me një grua. Domethënë deri këtu ka arritur skupi, ha? Po një sekond. Një burr që martohet akoma me një grua, nuk e di, deli më ke tronditur. Ha, çdo. Një sekond se është akoma edhe më ndërlikuar. Është një burr shqiptar që jeton në Belgjikë. Është martuar me një grua që jeton në Nigeri. Po mirë, më çfarë problemi ka? Mund të martohet edhe me një në polin e veriut, për shembull, ose me njërën në Indi. Tani problemi është a ka certifikat martese? Këtu duhet shtruar pyetja. Po si kanë certifikat martese? Juli, të lutem, më ndihmo pak me certifikatën e martesës. Ja ku e ke. AGG, Prestige, Regjistre. Urdhë ku e ke me vul të kuqe, ka lezet, mo dale ta shohim çik, mo dale të kullosim pak syt se ne i kemi certifikatat virtuale, i marrim nga i Albania. Kjo që ka ta mam certifikat. Ajde, mrekulli. Po ti di ke edhe nigerisht, domethënë? Është frëngjisht më shumë AGG Regjistre. Po mirë, Adeli, të na trashgo. Ne jetë të lumtur të kenë, e u plaksim bashk. Po trashgojnë, jetë të lumtur, po kemi një problem e kësisht të keqen, motra. Që këtë certifikat, shteti jonë shqiptar nuk e nje. Si nuk e nje, si pas ka mundësi? Si ka mundësi? Po janë diqë.